Poezia Luga e Artë, e marrën prej kolanës 7 poetika, 2019, të veprës së doktor Lazar Radit dhe nga cikli Muret e Muzgut. Luga e Artë është pjesë edhe e librit Muret e Muzgut të Lazar dhe Jozef Radit, botuar në Tiranë në tetor 1993. Kjo poezi është shkruar prej doktor Lazar Radit në burgun e Urës Vajgurore në vitin 1953. Mbasi nga kampi i Rinasit, ku punon për ngritjen e aeroportit të Rinasit, i dërguan në Urën Vajgurore për ndërtim të një tjetër aeroporti, ku ai do të vazhdonte kalvarin e tij të vujtjeve. Poezia Luga e Artë e doktor Lazar Radit është një moment i ironisë dhe qëndresës filozofike përballë propagandës komuniste. Poezia godet drejt për drejt sloganin e komunistëve "Populli do të hajë me lugë Florini". Duke e pranuar se luga është gënjeshtër jetë gjatë, Radi tregon se është plotësisht i vetëdijshëm për natyrën e mashtrimit. Qëndresa e tij nuk është luftë fizike, por në ruajtjen e aftësisë për të analizuar dhe demaskuar gënjeshtrën me anë të artit dhe ironisë, duke ruajtur kështu varfërinë fisnike në thojza të shpirtit. Luga shndërrohet në një relike, një dëshmi fizike të gënjeshtërës së sistemit. Për Radin, Luga e Artë nuk është vlerë, por mashtrimi i shprehur, të cilën ai e fsheh me zhelesh për të ruajtur si provë të thyrjes së premtimit. Vargu mes zhelesh e fshehëm lugën e artë gënjeshtrën, është thelbi i qëndresës së tij. Ai dhe shokët e tij e ruajnë këtë gënjeshtër, premtesën, si një relike të shtrëmbruar, si një dëshmi të pathyeshme të mashtrimit të regjimit. Ruajtja e saj ishte një formë revolte e brendshme që tregonte se ata nuk e kishin harruar premtimin e thyrë. Në thelb, poezia Luga e Artë është akti i fundit i dinjitetit të doktor Lazar Radit. Të hash urinë me lugun që të premtoi Floririn për të ruajtur të vërtetën përballë gënjeshtrës. Kështu, poezia Luga e Artë bëhet simbol i zhveshjes së ideologjisë komuniste nga çdo besueshmëri. Ai e ruan gënjeshtrën për të vërtetuar mashtrimin. Ky shpjegim e forcon më tej vlerën e Lazar Radit si një mendimtar i guximshëm dhe poet satirik. Luga e Artë. Lugën e Artë nëpër breshkat e bollgurit e gjetën, në lakurisinë e çmendur të mashtrimit, në tryezat e zbrasta të varfërisë fisnike, mokuam besimin tek drita. Mes zhelesh e fshehëm lugën e artë gënjeshtrën, që kërkonte pak vdekësi e jetë të gjata sa dielli, Luga e Artë, gënjeshtra jetë gjatë. Ura Vajgurore, 1953.